Të nderuar shikues, përshëndetje, po takohemi bashkë në këtë edicion të ri të emisionit të 5 ditës Imazh. Kosova nga dje nga Shpall Gjendje Emergjente Shëndetësore për shkak të virusit COVID-2019. Deri tani në Kosovë janë 15 persona të infektuar nga zonat të ndryshme, është Vitia, Klina, Malisheva dhe Podujeva. 2 rastet e fundit u konfirmuan një orë më parë nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Ndërsa pak orë më parë, Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia mbajti një takim me drejtues të institucioneve shëndetësore dhe përfaqësues të organizatave të komunitetit mjekësor. Në këtë takim, siç njofton Ministria e Shëndetësisë, janë dhënë rekomandime lidhur me situatën në vend për shkak të virusit dhe pritën të merren masa të tjera. Për të informuar më shumë në studio kemi të ftuar zotëri Faik Hotin, drejtori i Departamentit për Informim në Ministrinë e Shëndetësisë. Mirë se erdhe zotëri Hoti, faleminderit. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. E di që këto ditë jeni shumë i zënë, faleminderit që erdhet edhe në studion tonë për të informuar popullatën e cila thënë të drejtën është në panik. Vetëm një orë më parë kemi të konfirmuara 2 rastet e fundit, janë një çift të cilët kanë ardhur nga Londra, por lajmi i mirë në këtë të keqë është se ata janë detektuar në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës. Është kështu zotëri Hoti? Po, është e vërtetë. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka informuar para një ore që 2 raste të reja me COVID-19 të testuara sot, domethënë në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare kanë testuar pozitiv. Ndërkohë që në fluturimin me cilin kanë ardhur ky çift që tashmë janë pozitiv, kanë qenë edhe dikun prej 20 deri në 30 orë të tjerë, cilët natyrisht do t'i nënshtrohen teste dhe masave tjera të cilat do të kenë kufizimet të shtuara me qëllim që të mos e përhapin virusin. Do të bëhen teste edhe për 20 edhe 30 udhëtarët e tjerë. Më parë nuk ka pasur teste për ata që s'kan pas simptoma. A do të thotë kjo që kjo është një masë e re për ta parandaluar më mirë virusin? Po tashmë niveli i masave është ngrit, ka shumë restriksione sepse kjo dëshmu që është mënyra më e mirë për me parandalu përhapjen e virusit. Në fillim shumë shtete të ndryshme kanë aplikuar masa ndryshme mirë, por nuk e kanë bërë kufizimin e qarkullimit njerëzve. Në Kosovë ka pas kontrole në pikat kufitare, përfshirë edhe aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari, mirë po kontrollit apo depistimit janë nështruar kryesisht personat që kanë manifestuar ndonjë shenjë, temperaturë, kollë ose diçka ngjashme që ka asociuar në koronavirus. Me vendimet e fundit të qeverisë së Republikës Kosovës, tashmë dihet që fluturimet pezullohen prej sot në ora 24 dhe masat kundër koronavirusit vijnë duke u ashpërsuar. Krejt këto bëhen me qëllimin që të parandalohet përhapja më tej me virusit, sepse tashmë ne kemi 15 raste të konfirmuara dhe në ditën e vijim presim që të ketë edhe raste tjera, mirë po ajo çka tash do të bëjë Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik bashkë me ekipet e tjera rajonale që mbështesin, është që të ndiqet ajo pemë e problemit. Do të thotë prej rasteve 0 që i kemi pasur me 11 mars, do të shkohet në hulumtim të matejm të kontakteve në mënyrë që sa më shumë persona të përfshihen edhe në testim, por edhe të merren masa tjera në mënyrë që të kufizohen mundësitë që ata të përhapin të personat e tjerë. Tashmë e dini që në disa komuna veç janë duke u aplikuar masa në përputhje me shpallën e gjendjes Emergjente të Shëndetësisë Publike, ndalohen hyrje-daljet përveç ofrimit të atyre shërbimeve që janë vitale dhe domosdoshme, dhe në ditën e vijim sigurisht do të ketë edhe masa tjera varësisht prej zhvillimit të situatës. Ajo që është me rëndësi për qytetarët në këto momente është që ata të mos krijojnë panik, të përmbahen në mënyrë të rrept udhëzimeve që ka marrë qeveria e vendit, në veçanti rekomandimeve që jep Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik dhe profesionistët e tjerë shëndetësor të kufizojnë lëvizjet e tyre dhe thjesht kalojnë nga një rutinë që ne kanë ndjekur deri më tani në një rutinë tjetër, e cila natyrisht kërkon disiplinë të pamohueshme në mënyrë që situata të mbahet në kontroll dhe ne pas një kohe t'ja dalim edhe me këtë problematike cila siç po shihet nga eksperienca shteteve tjera, ka modelet ndryshme, shtete që kanë pasur vështirësi serioze dhe që po kanë, por ka edhe shtete të cilat ja kanë dalë që ta menaxhojnë mirë dhe ti reduktojnë në minimum pasojat. Është rritje e madhe kjo zotëri Hoti, 15 për 2 ditë, 3 ditë për të premtës e kemi? Jo, që t'jem i sinqert, me njëherë pas lajmërimit nga Organizata Botërore e Shëndetësisë me 31 dhjetor vitit 2019 se në Kinë
është përhapur një virusëri nga familja koronavirusve, Ministria e Shëndetësisë ka autorizuar Institutin Kombëtar Shëndetësisë Publike që të përgatitet për një situatë. Është ngrit Komiteti për Monitorimin e Smundjeve ngjitëse dhe mekanizma të tjerë dhe çysh në hartimin e planit të gatishmërisë dhe të reagimit kundër COVID-19 janë bërë parashikime dhe pikërisht prognoza ka qenë që mesi i marsit Kosovën do ta gjejë me rastet e para të COVID-19. Kjo ka dalë e saktë. Tash jemi faktikisht në një fazë tjetër. Faza e parë ka qenë faza e përgatitjeve për të ballafaquar me rastet. Tash kemi hulumtimin e rasteve të reja dhe menaxhimin klinik gjithë atyre rasteve që do të kenë nevojë për hospitalizim. Është e rëndësishme të thuhet edhe fakti që jo secili rast i cili del pozitiv në koronavirus ka nevojë për hospitalizim, mirë po duhet rritur masat e kontrollit, vend karantinës dhe përcjelljes gjithë atyre që do të jenë një lloj vetë izolimi shtëpiak, e cila në disa shtete, sikur është shembull Gjermania, është treguar një masë efikase për të parandaluar përhapjen dhe për të minimizuar numrin e rasteve që përfundojnë me fatalitet. Në klinikën infektive, domethënë janë 9 persona prej 15, tash besoj duhet jenë 11 me 2 të fundit që erdhen nga Londra. Me sa pash nga zonja doktoresha Lindita Joaza Berisha ka thënë se personat janë në gjendje stabile. Të gjithë janë me simptoma apo lehtë të menaxhueshme. Si mund ta shpjegojmë këtë në termat që të kuptojnë qytetarët e vendit? Ajo që ka është me rëndësi është që personat cilët tashmë janë konfirmuar si pozitiv dhe janë ka marrin tretmanin mjekësor në klinikën infektive të qendrës klinike universitare të Kosovës, sipas raportimeve të klinicistëve, sepse ata janë që ballafaqohen me këto raste dhe i menaxhojnë. Për momentin janë në gjendje stabile dhe prognozat janë të mira. Është shumë indikative që edhe personi që mund konsiderohet mbase zero bashkë me atë personin tjetër gjinisë femërore, përkundër që ka pasur edhe smundje tjera shoqëruese, ende është në një gjendje stabile dhe do të ishte një sukses i jashtëzakonshëm i klinicistëve dhe i vetë mjekësisë kosovare që ai të rezultojë pozitivisht dhe të gjatë tretmanit dhe ta mbijetojë këtë. Ne besojmë që një numër i madh i rasteve që do të detektohen apo do të zbulohen dhe do të jenë pozitive nuk do të kenë fare nevojë për trajtim klinik. Mirë po është me rëndësi që nëse ata mbesin në vetë izolim shtëpiak, tu përmbahen rregullave në mënyrë shumë të disiplinuar, të jenë vizituar në mënyrë profesionale nga ekipet mjekësore dhe të jenë të kujdesshëm që virusin të mos e përhapin të tjerë, sepse shtrirja e tij mund të jetë në formë të progresionit gjeometrik dhe mund të përfshijë numër sa më të madh. Ajo që ka qenë pyetja në shumë shtete tjera, zotri Hoti, është pacienti zero. Ju pacienti zero e merrni këtë pacientin 77 vjeçar apo këtë vajzën nga klina? Është shumë e rëndësishme për një shtet që ta di pacientin zero, kjo për shkak të kontakteve dhe mënyrës se si përhapet? Faktikisht ata janë pacientët e parë dhe me zbulimin e tyre si raste pozitive, ekipet e Institutit Kombëtar Shëndetësisë Publike në bashkëpunim edhe me ekipet e kujdesit parësor shëndetësor kanë filluar zhurmimin epidemiologjik, sepse tash më njëherë duhet kontaktuar kontaktet e tyra të pare, pasandej edhe kontaktet e kontakteve. Do të thotë që ai kemi bashkëpunues, zotri Hoti? Kemi bashkëpunues Ka informata të sakta? Kur rastet e para konfirmohen, është një farë goditje psikologjike, sepse nganjëherë padrejtësisht krijohet edhe përshtypja sikur ne jemi imun dhe mund të mos na godas asnjë rast. Mirë po, me njëherë pas asaj, ne po besojmë që klinicistët tanë dhe kujdesi parësor si barriere parë në kujdesin shëndetësor ka filluar të mësohet me situatën edhe ju ka qasur tash çështjes së menaxhimit të rasteve. Këtë çka duhet tash është që koordinimi i cili është në nivel shtetëror të funksionojë edhe njerëzit përkatësisht profesionistët të jenë sa më të ndërlidhur, të ndajnë informatat, të raportojnë rastet, të bëjnë anketime të ndryshme epidemiologjike, edhe të japet mbështetja duhur klinicistëve atyre që do ta trajtojnë drejt për drejt një rast i cili do të hospitalizohet në klinikën infektive. Dhe më thatë, e pash edhe në deklaratën e doktoreshës Berisha që tha ne jemi në emergjencë prej 8 shkurtit, në kuptimin që
ka nisur përgatitjet, jemi përgatitur atë sa duhet, zotrioti, kjo është pyetja e krejt qytetarëve të vendit dhe ndoshta kjo më së shumti e shton panikën për shkak ndonjëherë edhe të kushteve që ne përballemi. Gjithsesi duhet të thënë që punëtorët shëndetësor, kush më shumë se ata kanë dëshirë që të punojnë në kushte më të mira, sepse ata janë në vijën e parë të frontit, por jemi gati pash komunat, kryetarë të komunave që po kërkojnë kontingjent me gjëra elementare, si jemi me punëtorët shëndetësor, si është mosha e tyre në kuptimin e doktorëve më të vjetër, kemi vullnetar, si është menduar kjo pjesa? Po nisna për kësaj të fundit, sa i përket vullnetarëve është jashtëzakonisht inkurajuese kur shet që çdo ditë në kanalet e komunikimit të ministrisë, qoftë në rrjetet sociale, qoftë përmes web faqes apo aplikacionit që kemi hapur për t'i pranuar vullnetarët aq shumë të interesuar që t'jenë pjesë e kësaj ndërmarrje për luftimin e koronavirusit. Kemi infermierë cilët kanë shprehur gatishmëri të jenë pjesë e shërbimeve, kemi mjek pa punë, kemi mjek të cilët punojnë në sektor tjerë, po që në këtë rast dëshirojnë të kontribuojnë shëndetësi, psikologë dhe profile tjera, dhe në kuptimin e mobilizimit të resurseve humane ne po shpresojmë që nuk kemi me pas deficit. Kjo është shumë e rëndësishme. Tjetra që është e rëndësishme është që kapacitetet i kemi. Për momentin, klinika infektive ka 120 shtretër, ndërsa 25 shtretër prej tyre janë pjesa të saj që njihet si reparti i izolimit, ku faktikisht trajtohen personat që kanë rezultuar pozitiv në Covid. Mirë po varësisht prej zhvillimit situatës, varësisht prej fluksit pacientëve që do të kenë nevojë për hospitalizim, mund të bëhen edhe rimodelimet ndryshme. Do të thotë ndonjë klinik tjetër mund të shohet dhe të vihet në funksion të vetëm rasteve të cilat kanë të bëjnë me koronavirus. Ka mundësi të ndryshme të organizimit, për çdo ditë Komiteti për Koordinim dhe Vlerësim të Situatës Epidemiologjike mblidhet, në atë komitet përfaqësohen gjitha llojet e profileve shëndetësor, përfaqësohen institucionet e sigurisë dhe tjera dhe shikohen dhe evaluohen gjitha kapacitetet që shteti ka në dispozicion. A do të shfrytëzohen krejt, këto nuk e din asnjëherë askush, sepse një mobilizim i këtij ndoshta jo për masat siç është sot, ka qenë edhe në vitin 2009, kur është menaxhuar epidemia gripit derë. Mirë, po ne do të jemi të përgatitur sikur do të kemi një ballafaqim afat gjatë dhe do të kemi edhe floks të madh. Nëse ndodh ndryshe, sigurisht që infrastruktura shëndetësore do ta përballojë më lehtë, edhe pasojat humane do të jenë shumë më të vogla. Do të thosha që janë bërë përgatitje solide, se thash që prej 1 janarit kanë filluar përgatitjet, ndërsa përparësia në raport me disa shtete tjera ka qenë vonesa e shfaqjes së rasteve të para në Kosovë, sepse krejt hapat që ndërmerren në një plan reagimi e kanë qëllimin ta avanojnë përhapjen e epidemisë, të mos e ngarkojnë infrastrukturën shëndetësore edhe të minimizojnë dëmet njerëzore. Dhe ne e kemi pasur këtë fat, ka ardhur pak më vonë, kjo ndoshta na bën më të sigurt që jemi deri diku të përgatitur. Më thatë më herët që prisni që numrat të rritën. Ka ndonjë shifër prej ekspertëve shëndetësor se deri ku do të mund ta menaxhonim ashtu siç duhet dhe mos të vijë momenti që ndoshta të zgjedhim se kush. Në planin e reagimit kundër Covid-19 janë skenari butë dhe skenari ashpër. Mirë po për shkak të ndjeshmërisë së çështjes, unë nuk dëshiroj të flas me shifra sa mund të prekën ose sa mund të psojnë. Mirë po, në qoftë se periudha e përgatitjeve ka qenë e mirë dhe tash stagnojmë, kjo nuk do të thotë kurrë, do të thotë gjithçka që ka shkuar mirë mund të hudhet zero. Por këtë është shumë e rëndësishme që të ketë vijimësi të përgatitjeve, të koordinimit, një bashkëpunim edhe me qytetarin, sepse tash jemi faktikisht në një fazë tjetër, jemi në fazën kur çdo ditë do të kemi raste që do të na rezultojnë pozitive, çdo ditë do të kemi raste që kanë nevojë për tretman spitalor dhe në këtë aspekt, përveç këtyre dy hapave, ne kemi rëndësi shumë edhe për një bashkëpunim qytetar. Për shembull, është shumë e rëndësishme që qytetarët të zbatojnë vendimet e qeverisë, të kufizojnë lëvizjet e tyre deri në minimum. Nuk është shumë e udhës që të veprohet kundër këtyre masave, sepse ato i dedikohen krejt popullatës dhe neglizhenca e një individi mund të ketë pasoja shumë të rënda për komunitetin. Ne besojmë që kemi arritur të kemi, do të thotë, një nivel solid përgatitje, kemi parë edhe eksperiencat e tjerëve, shohim gatishmërinë e njerëzve për të kontribuar, shohim kapacitetet tona që janë solide, por që mund të përmirësohen edhe më tej, dhe mbi të gjitha shohim edhe interesimin edhe të tjerëve që të na ndihmojnë, sepse
Nuk në menaxhimin e statave të këtilla asnjëherë nuk mund të jesh si një ishull i izoluar. Shumë shtete tash për tash janë vetë karantinuar në farë forme, mirë pa ekziston ai bashkëpunimi qoftë në furnizime të ndryshme, qoftë në përcjelljen e udhëzuesve të ndryshme si të reagohet apo në ndarjen e përvojave që në këto raste është shumë e rëndësishme. Kam parë që në profilin tuaj në Facebook jeni munduar të shpërndani edhe informata me burime të sakta, sepse thënë të drejtën zotri Hoti këto ditë ka pasur shumë lajme të rreme, shumë analiza që ndoshta nuk i kanë bërë mirë edhe qytetarëve të vendit. Ajo që e keni shpjeguar është çka do thotë pandemi, se në momentin që kjo u shpall nga Organizata Botërore e Shëndetësisë pat një ndoshta tronditje për qytetarët, sepse nga epidemia në pandemi u mendua që është në aspektin e numrit të vdekjeve. Realisht kjo ka të bëjë me vendet, me shtirirjen gjeografike. Infeksioneve gjeografike. Dhe kjo e ka bërë që quhet pandemi. Por pse keni thënë që ka diçka, keni listuar, që besoj është marrë nga burimet sigurta, keni listuar dhe gjëra që duhet të themi ose mos të bëjmë panik. Kujdes po, gjithmonë, sa më pak qytetar në Prishtinë, në Kosovë, në përgjithësi, në qytete, mirë po jo ka shumë panik, se ndoshta kjo do tjetë edhe pjesa e dytë e emisionit, ku do të diskutojmë se si ndikon kjo në aspektin psikologjik të qytetarëve. Ju thash që përgatitje kanë filluar herët dhe unë kur kam filluar të shpërndaj në profilin e Ministrisë Shëndetësisë dhe në profilin tim informata, këshilla se si do të informohemi së pari se nuk ka pasur shumë shpërndarje. Elementi i parë ka qenë komunikimi i riskut. Do të të ndihmojmë popullatës ta kuptoj që ekziston një rrezik real në shëndetin publik dhe përmes kësaj të ndikojmë në ndryshimin e sjelljes. Çka do të thotë ndryshimin e sjelljes? Që popullata të njeh shenjat, të njeh mënyrat si duhet mbrojtur edhe si duhet parandaluar. Në fillim kishte një lloj skepticizmi edhe prej vetë profesionistëve shëndetësor, bënin kritika ndryshme, e neglizhonin disi problemin e COVID-19, mirë po dita ditës ne po shohim që kjo është një çështje serioze dhe do ta kuptojmë kësaj, edhe tash po insistojmë që qytetarëve të ofrojmë informata në kohë reale, do të jemi transparent, mos fshehim asgjë, sepse ky do të ishte një gabim shumë i madh dhe do ta komplikonte situatën, po në njëjtën kohë të japim edhe dy anë të medaljes, do të shohim që njerëz ka të infektuar në botë, ka dhe të vdekur, mirë po është një përqindje shumë e madhe atyre që e mbijetojnë sëmundjen. Është shumë e preferueshme që në komunikime edhe në shpërndarje të lajmeve njerëzit ta kenë edhe informatën se sa persona e mbijetojnë. Më kujtohet në fillim kur mediat kanë raportuar për COVID-19, zakonisht i kanë filluar lajmet me virusi vdekjeprës. Edhe kjo terminologji më ka pengu për arsye se virusi në fakt është vdekjeprës, por vdekjeprës mund të jenë edhe shumë gjëra tjera, mund të jenë edhe parazitet, mund të jenë edhe bakteriet. Vdekjeprës është edhe një pakujdesi në komunikacion. Kështu që në këtë kuptim kam provu që të jam shumë i hapur me publikun, të marrë edhe kritika dhe pyetje, mirë po gjithmonë qytetarit t'ja çojmë informatën që është shumë e rëndësishme për ta, e cila i krijon një si të themi kështu një bazë të informata o bazike që ai duhet di se si të mbrohet. Në fillim ndoshta ju ka dukur njerëzve shumë e thjeshtë porosia që lani sa më shpesh duart, mirë po nga eksperienca e menaxhimit të kësaj situate po shohim që kjo është ndoshta masa kryesore, sepse edhe në botë ende nuk është zhvilluar një vaksinë kundër COVID-19, ndërsa efektet më të mëdha i prodhojnë disa masa shumë thjeshta, mi la duart, mi shmang kontakte, do të ketë fare distancimi social, të ketë sjellje të ndryshme në publik, mos grumbullohen vende mbi populluara e gjëra tjera që në kuptimin e parë. Sa është distanca? Jena mjaftu shumë distancë tani zotri Hoti. Besoj që po. Mirë që ndoshta ndonjëherë edhe ta relaksojmë si bisedë. Në linjën telefonike që ju e keni vënë në dispozicion të qytetarëve, ka shumë thirrje, duhet të thënë që ne kemi pasur edhe një grip sezonal i cili nuk ka përfunduar. Ka shumë njerëz që ndoshta brengosen sepse simptomat janë të ngjashme me COVID-19. Si ju përgjigjen aty në qytetarëve? Cili është reagimi i institucioneve shëndetësore në raste të tilla? Në raportin që sapo poshtë Instituti Kombëtar Shëndet Publik shihet që për 3-4 ditë kanë marrë dikon 1.200 thirrje. Do të thotë mrena ditës prej 200 deri në 500 thirrje janë thirrje të qytetarëve të cilat telefonojnë në numrin
që ka ma shumë karakter këshillues dhe një lloj triazhimi. Për shembull numri 038 280 800. Ky është një numër i vendosur në Institutin Kombëtar Shëndetit Publik, po që ka spaku 20 linja. Do të thotë nëse dikush thret në këtë numër, e ka mundësinë që përmes 20 kanaleve të komunikojë me ndonjë profesionist që mund të jetë epidemiolog, mikrobiolog, specialist i ekologjisë humane, e mjekësisë sociale, i cili ofron këshilla. Ai bën natyrisht një lloj interviste apo anamneze me qytetarin që ngren një shqetësim rreth koronavirusit dhe varësisht prej asaj çfarë flet ai, çfarë shenja tregon, merr udhëzimin e duhur profesional, se a duhet paraqitet në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, a duhet pres një ekip mjekësor që ta vizitoj, a duhet shkoj në klinikën infektive. Thjesht pra është një komunikim i drejt për drejt i profesionistëve me qytetarët. Në anën tjetër, ne kemi edhe numrin tjetër, është 038 280 880. Ky është numër në qendrën operative të Ministrisë së Shëndetësisë, e cila ka një natyrë tjetër të punës. Qendra mbledh kërkesat e institucioneve, problemet që janë në terren nëpër komuna dhe i adreson institucione tjera, për shembull që janë përgjegjëse për ta adresuar ato. Në qendrën e situata, në departamentin e farmacisë, shembull të Ministrisë së Shëndetësisë, apo kudo në mënyrë që ta bëjnë një ndërlidhje të aktiviteteve. Nëse lajmërohet shembull themi komuna Vitis dhe bën një kërkesë për dorëza ose maska, në menjëherë qendra operative kontakton departamentin e farmacisë, merr informatën dhe kthen informatën se kur të njëjtat për shembull mund të bëhen pjesë e zbatimit të planit. E përmendëm më herët çështjen e furnizimeve, natyrisht gjithmonë janë sfiduese edhe këto furnizimet, mirë po ne shohim që tashmë kemi arritur që të shpërndajmë materialet e duhura në komunat të cilat veç kanë raste pozitive, do të vazhdohet me furnizim të rregullt edhe të komunave tjera dhe po mundohemi që ato stoqe në dispozicion që janë të ndahen në mënyrë proporcionale. Janë solide, kishin dashur të jenë shumë të mira, mirë po dita ditës po përmirësohet. Prej ditës sotme është nënshkruar një kontratë e re për furnizime dhe komunat do të mund të jenë më të pajisura. Jeni gjithmonë në kontakt me komunat, sidomos to që janë në karantinë, zotri Hoti? 24 orë, na thash që qendra operative funksionon 24 orë, një numër i madh në punësve të Ministrisë së Shëndetësisë fillojnë punën në 7:30 e përfundojnë 1 ose 2 pas mesnatës, ka një angazhim gjithëmbashëm, mirë po jo vetëm në Ministrisë së Shëndetësisë, kemi edhe institucione tjera, kemi edhe ministritë tjera, agjencionet që në menaxhimin e kësaj situate po të tregojnë një lloj sinergjie, një lloj bashkëndimi që është i domosdoshëm. Unë personalisht për veti jam i impresionuar me mënyrën që reagojnë disa institucione dhe nëse Covid është një keqe e madhe për gjithë botën, e keqe edhe për neve natyrisht, në anën tjetër ka edhe të mira sepse teston sistemin shëndetësor, kapacitetet, mënyrën e reagimit. Jemi në fillim, zotri Hoti, shpresojmë shumë, unë dua të besoj që do t'ja dalim me bashkëpunimin qytetar, duke u kthyer edhe një herë atyne që ata që kanë simptoma të ngjajshme me Covid të lajmërohen në linjën telefonike, të bisedojnë me personat kompetent, mos të fshehin kontaktet, është shumë e rëndësishme dhe ajo që është më e rëndësishme, mos dilni në rrugë pa pasur arsye. Nuk do të ishim as ne këtu nëse nuk kishim punë. Është shumë mirë të jemi në shtëpi, sepse kështu do t'i mbrojmë të gjithë veten edhe të gjithë të tjerët. Jeni të kënaqur me këtë bashkëpunimin qytetar, zotri Hoti? Ndonjëherë po shohim disa Ka momente kur na zgënjen ndonjëherë, sepse nëse institucioni e ndërmerr një masë për të mirën tonë dhe të jap një sugjerim të thjeshtë, do të hiqet dorë për disa gjëra. Për shembull, nuk mundum në një situatë emergjente të shëndetit publik, siç është shpall dje prej qeverisë, ne të cilëm me komoditetin e një dite të zakonshme. Me prit për kafe. Thjesht do ta ndryshojmë rutinën e sjelljes, nuk po kërkohet për gjithmonë. Kjo është një situatë e përkohshme, por është shumë e rëndësishme që gjatë kësaj kohe të manifestojmë disiplinë maksimale dhe pastaj kur të kalon kjo kemi kohë të bëjmë analiza, ta bëjmë bilancin se si kemi kaluar, të shohim si kanë kaluar shtetet e tjera dhe natyrisht të përmirësojmë gjitha ato lëshime që mund të ndodhin. Bazuar në përvojën e shteteve tjera, kur do të jetë kulmi në kuptimin e numrit? Do të jetë java e ardhshme më e rrezikshme? Kjo varet kur ka filluar epidemia, që tash është natyrisht me OBSH ka shpall pandemi, mirë po askush nuk e di saktë kur kanë filluar rastet e para në Kinë. Qoftë ato kanë filluar ta zonë dhjetor, mund të priten që disa muaj Evropa dhe shtetet tjera të ballafaqohen me këtë problem. Por nuk mund të presim që do të kemi një përfundim të shpejtë, por natyrisht nuk do ta kemi gjithmonë. Por krejt
këto angazhime që po bën që pas përfundimit të epidemisë ne të mund të themi që kemi bërë maksimumin, qytetarët tonë janë sjellë në mënyrë shumë të përgjithshme dhe i kemi këto pasoja sa më të vogla. Ky është qëllimi. E përmendëm pak që do të ketë masa të reja, po me sa mujta me u informu nuk pat saksisht, do të bëhen publike më vonë? Tash të shpjegoj disa gjëra. Vendimet e qeverisë janë vendime në vija trasha, ndërsa në kuptimin operativ, ato vendimet qeverisë, Ministria e Shëndetësisë dhe institucione tjera i zbërthejnë. Për shembull, qeveria në vendimet restriktive nuk thotë që duhet ndalohen operacionet elektive në spitalet e Kosovës. Mirë, po këtë vendim Ministria merr e zbërthen, u dërgon menaxherëve të institucioneve dhe u kërkon që të arrisin kujdesin shëndetësor duke hequr nga programet ditore ato gjërat cilat tashmë nuk janë ndoshta në rand parë ose nuk janë emergjente siç është COVID-19. Ka shumë veprime që do të ndërmerren tash, analizohet edhe çështja e personelit shëndetësor, kush duhet të jenë ata që duhet të jenë vijën e parë, kush mund ta përballojë, si do të sistemohen vullnetarët, si do të distribuohen resurset humane, si do të distribuohen banat, çfarë do të ndodhë me kapacitetet e kështu me radhë. Kam një lidhje të drejtë për drejtë, zoti Hoti, nëse mund t'ju mbaj për pak, është kryetari i vitisë, zotëri Sokol Haliti, në një linjë të drejtë për drejtë në emisionin Imazh. Përshëndetje, zotëri Haliti, po dëgjohemi besoj? Përshëndetje, Milita. Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë në emisionin Imazh, e pam që është rritur numri të infektuarve, kësaj radhe nuk vinë nga Vitia, janë 2 të rinj të cilët janë detektuar në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës, por si është gjendja në Viti, si është gjendja në komunën tuaj? Relativisht është gjendja e qetë, është nën kontroll, megjithatë rostet të cilat janë rrit kanë qenë të pritura për shkak se pacienti që ka rezultu pozitiv nga koronavirusi ka ardhur nga Italia, ka ardhur bashkë me një pjesë të familjes dhe ka qëndruar me familjen aty në Shtubull të Vitinjes, do të thotë është prit që ka me qenë edhe ata kanë rezultu pozitiv, ata që ka kontaktuar, që ka frekuentu. Natyrisht inkubacioni është zhvilluar me vonesë atje, ashtu siç është prit, siç e japin parametrat profesional, por pritur ka qenë. Na po bëjmë pamundurën që me mojt qetësinë të qytetarët. Unë jam falendërues ndaj qytetarëve vërtet që përpranojnë situatën si tillë çfarë është edhe po ndihmojnë edhe në uljen e tensioneve, edhe mos me fut panik, po edhe në mobilizimin e përgjithshëm me ndihmu. Ndihmat nuk janë vetëm morale, janë edhe konkrete, prandaj ata po ndihmojnë shumë aspekte, edhe në furnizime, po edhe në koordinime horizontale çfarë po na nevojitet neve. Jo vetëm me izolu rajonin, jo vetëm me dhënë informatat për cilat qytetarët i kanë pasur të bollshme, edhe na kanë dhënë informata neve si institucione se me kën ka kontaktu pacienti i cili mas një javë sill mas i ka nga Italia, ka hyrë përmes kufirit. Edhe Italia edhe Kosova ka pas mosat e veta, pa i ka hyrë, dhe nuk është ndolë aty më mbyll 14 ditë çfarë kanë qenë rregullat, por ka ardhur në fshat atje, edhe ka operuar aty pari, qoftë në restoran, qoftë vetë në mesh ka marrë pjesë, ku ta dione ka kontaktuar me shumë njerëz të afërm të tij dhe natyrisht pasojat këto janë që janë. Na do të më marr tash me pasoja dhe mundësisht me pasoja, me kalu me pasoja sa më të vogla. Më thatë që ka një bashkëpunim të qytetarëve, zotëri Haliti, dhe ky është lajm i mirë, nuk ka shumë lëvizje në komunën e Vitis, apo ka lëvizje vetëm? I kanë respektuar rregullat e restriksionet që ka vendosur qeveria Kosovës, gjithashtu edhe komunën bashkëpunim me qeverinë. Po me furnizim si jeni? Kam parë që keni marrë një kontingjent, kërkoni ende, ka nevojë ende qendrat e mjekësisë familjare? Nuk e di zoti Huati është aty, më mirë unë kam respekt për ton shumë, nuk e di çka çuni kontingjent. Neve na kanë marrë disa moska, disa dorza. Ndim tjetër nuk kemi pas. Do të më folë realisht. Për çfarë keni nevojë, zotëri Haliti? Për çfarë keni nevojë tjetër? A keni staf shëndetësor të bollshëm? Kemi nevojë për shumë çka. Në këtë rast profesionalistët e dinë më mirë se pa rroba do kohë të mbrojtëse, vija por, mantel bordha nuk mund të punoj. Sidomos tash këtë situatë në Vitin kur fatikisht ka shpërthy fatikisht smundja. Prandaj në këtë rast ne duhet me posë rroba mbrojtëse, ne nuk kemi edhe për sot, nuk kemi më shumë.
edhe natyralisht edhe me shkrim I këmë bo ministrit dhe ministrisë kërkesë edhe qeverisë. Natyralisht është dosh ne mu pajis, edhe mos ka do të kemi shumë pak, për shkak se na ka pru ministria diso, në numër njësase, po jam për një përdorim. Një pjesë dorëzave, tjetër sa nuk kemi pas. Prandaj ne kemi nevojë për pajisje shumë më tepër kemi nevojë, sidomos ne kemi ambullantën atje në Stubull, ambullantën Letnis, që vërtet na nevojitën me pajis, me rroba mbrojtëse, me dorëza, me moska, një pjesë Stubullës e kemi pajis, me donacionet që kemi posë edhe me mundësitë e kapacitetet e komunës. Ndërsa donacionet që na ka apo furnizimi që na ka nga ministria me moska dhe me dorëza, jo me diçka tjetër, e kemi lënë krejtësisht që këmë feja. Të emergjenca, për shkak se kanë posë tepër nevojë. Zëtri Haliti, përveç kësaj pajisjeve në aspektin shëndetësor, si po menaxhohet situata me qytetarët në kuptimin e furnizimit me ushqim, sepse në një vend ku ka kogja të infektuar është shumë e rëndësishme në aspektin komunal, se si po e organizoni këtë, si është puna e supermarketeve, mbahet distancë mes njerëzve, mbahet rend, apo si e keni menduar këtë pjesën tjetër që të paktën të ketë më pak të infektuar që të ke nevojë për qendrën kryesore të mjekësisë familjare më pasaj edhe infektive në Prishtinë? Disa çështje janë kompetencë në nivelit qendror, ka qenë ndoshta edhe shkollja e komunës Vitinjës më fut në karantinë kompetencë në nivelit qendror, por megjithatë më konsultu çdosh pak me mua edhe me nivelin komunal se nashta I kishim propozu pak më ndryshe, për shkak se janë bërë disa çështje të cilat Vitinja ka një specifik tjetër, për shkak se Vitinja përbohet për 43 vendbanime, ndërsa në mes të Vitinjës gjendet komuna Kullëkujtit me 3 fshatra. Dhe tash komuna Kullëkujtit nuk është fut në karantinë, është mes të Vitinjës, llogarete shumë afër Stubullës, vendit ku pacientët fatikisht kanë rezultuar pozitiv. Dhe tash që në vendos punktet, në vendos në Kullëkujt, na dy fishemi të izoluar dhe furnizimi qytetarëve edhe me ushqime, sidomos të përpunuesit industrial që kanë qelluar rastësisht në aton Kullëkujtit të hymja pozhronit të Tërpezës, nuk kanë mundësi qytetarët më furnizu edhe me miell. Dhe vërtet kjo është unë edhe sot isha atje, edhe luta komandantin regionale që vërtet këta që janë me mosa mbrojtëse qytetarë që shkojnë të përpunuesi industrial më furnizu me miell, me leju. Megjithatë nuk kanë leju dhe vërtet është për keqardhë pse konsultohemi që vërtet nuk kemi nevojë dy fish izolim me bën. Për shkak se ne kemi pas nevojë, mos I Kullëkujt janë mes të Vitinjës kemi pas nevojë vetëm kufirit me Gjilan, me Ferizaj, me Kaçanek, marrna kufirit administrativ të Vitinjës me operu. Kullëkujti është mes të Vitinjës dhe shumë afër Stubullës, mas afër me Gërçorin dhe me Vërgovsin. Prandaj kjo është mos konsultim dhe mos koordinim dhe nuk ka shkaktuar probleme dy fisht. Për e kompletu në zonën dikush e kam bërë se unë fakt më parem këmë full, për shkak se unë autoritetet qendrore jam shumë institucionalist I respektoj edhe vendimet edhe qendrimet, por duhet bashkëpunim dhe koordinim mënyrë që situatës me dol sa më lehtë më mirë pa blloku funksionimin vital të jetës, për shkak se ne duhet me ditë se në nënon është koronavirusi dhe shpërthimi I saj që spori ka fillu nga qytetar që ka ardhur bashkë me një pjesë të familjes nga Italia, ndërsa në nënën tjetër ne kemi 100.000 banor, kemi smut kronik, kemi invalid, kemi gjendje të rënd ekonomike, pjesëtor që janë gjendje të rënd sociale, që kanë mejtë pa furnizim dhe tash gjithë normalisht trokosin deri në kryetorit të komunës. Kështu që në hyjnë mbështetje dhe bashkëpunim edhe konkretizim. Besoj që ndoshta këto do të diskutohen bashkë me nivelin qendror dhe do të bëhet një zgjidhje, ajo që ndoshta sot është e rëndësishme është shëndeti për një virus I cili ka alarmuar botën dhe pa kush po flet për aspektin ekonomik, e di që do të jetë tema pasi që ta përmbyllim këtë pandemi, do të jetë tema e parë që të diskutohet sepse në aspektin e përgjithshëm është se ka dëmtuar shumë. Zotri Haliti, në qendrën kryesorit mjekësisë familjare në Viti, a ka numër të qytetarëve të cilët shkojnë, ndoshta kanë edhe simptoma tjera të gripit, apo po thrasin në telefon dhe po kërkojnë ndihmën? Si është e menaxhuar kjo pjesa për të mos pasur të llovin ndoshta edhe te punojësit shëndetësor? Çfarë ju kanë thënë qendra mjekësisë? Neve në kanë mungu kapacitetet edhe kërëm kemi qenë kushte normale disa komunat mesme të vogla. Llogaritet tash në kushte emergjente tash edhe koronavirusi. Po Vitinjën edhe më shumë
e pengon futja e 15 punëtorëve shëndetësor në izolim, për shkak se kam pas kontakt me pacientët që kanë kontrollu dhe mi dosh mi respektu rregullat profesionale. Aq më tepër kur ne tash për kombinimit i kemi 7 mjekë që kanë rrotë mjekësisë primare dhe mjekësisë familjare. Dhe tash jemi në deficit se i përket komponentës shëndetësore, prandaj këtu kemi pas ne kërkesën në parem, jo reagime për kërkeset, do të dohen në reagimet edhe kërkeset. Unë sot e kom thirrë sekretarin e Ministrisë së Shëndetësisë, zëllën na jem, edhe për thama zëllet huati që kom kontaktu 2 herë, njerë më ka thonë asistante, njerë asistentin apo këshilltorin, unë mendoj se në për takimin në mendoj se ne do të jemi shumë ma fleksibil, ma ekspeditiv me zvete edhe ne të shkurtojmë takimet, po të konkretizojmë gjonat për shkak se unë i kom thonë mua nuk jam të më interesu takimet, po jam të më interesu mjetët e pajisët më morë në vitin për shkak se jam të më nëvijt shumë. Mu të më interesu deficiti i komponentës shëndetësore më plotësu, qoftë me komponentë rezervë, qoftë për regjionit ministria, mu mi pru mjekët edhe teknik, mu më asistu edhe mu më ndimu, apo për spitalit Gjilonit, apo për komuna Fqinje, mu më sigurua të ambulancë, ose tjetër ose ndonjë ndihmëse për komunave tjera, mund me pas shtretër shumë a shumë, ne e kemi bosh aturën që kemi fillu me t'i ndo pacientët, ata që janë të rregullt, edhe që nuk kanë simptoma apo dyshime që nuk ka për ta, ata natyrisht shkojnë te që kemi fillu edhe te emergjencët e tjera në shatër, për shkak se kemi bosh aturën ndëms, aty ku kemi dyshime, mirë po unë kom bo dhe veprimet e tjera, ambulancës Latin, për 5 shotët atje, kom liru me njerë për shkak se për fat mirë kom pos pregaditur dhe ndërtume edhe funksionale, me njerë kemi mobilu, edhe kemi qu edhe një mjek, ndërsa për fat mirë kemi rregullu edhe emergjencën, ambulancën me emergjencë 24 orë tjetrën për shëra, për 10 shotët e tjera atje, mënyrë që vërtet ta kemi më të lehtë kapërcimin e kësaj situate. Po edhe njerë po thonë me forcave të nuk është problem, për shkak se ne që në start imi ballafaqu do të me mungesë të stofit pas në punëtor është dosh një fut në karantinë shëndetësore. Do ta diskutojmë këtë zotëri Aliti, faleminderit shumë që ishe drejt për drejt në këtë linjë të drejt për drejt me emisionin Imazh. Ju uroj shëndet fillimisht dhe shpresoj shumë që ta kalojmë shpejt. Faleminderit shumë. Zotëri Oti, te punëtorët shëndetësor, tha janë 15 punëtorë shëndetësor. Nuk mund të dërgohen punëtorë të tjerë, si është menduar kjo pjesa, apo e keni parapar që njerëz të vinë në Prishtinë? Dëgjoni, vendimin a duhet futen ata në karantinë apo jo e merr Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, sepse çështja e COVID-19 nuk është çështja as e politikës as e mjekëve familjar për ta determinuar, domethënë diçka më e komplikuar dhe për këtë një vendim më të kualifikuar me jap Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Ne thamë më herët që kemi një përgjigje shumë të mirë prej vullnetarëve dhe ne do t'i distribuojmë ata varësisht prej komunës ku ata mund të kenë gjeografinë më afër për kontribuar apo edhe ku kanë shprehë dëshirën. Në këtë aspekt sigurisht që vitia do të ndihmohet. Unë para se të vinë emision, nxorra shifrat e furnizimeve për komunat, sidomos në veçanti për këto komunat që kanë qenë në karantinë dhe të cilat në farë forme kanë pasur efekte ma shumë goditëse ashtu prej lajmeve të para që qytetarët e tyre janë prekur nga koronavirusi dhe për vitin në bazë asaj që kam dha Departamenti i Farmacisë më rezulton që janë shpërndarë 3.000 maska dhe 8.800 dorza. Gjashëm janë shpërndarë edhe për komunat e tjera. Mirë po reagimi këtë duhet jetë i koordinuar në kuptimin që secili prej mundësive të veta duhet jap diçka në funksion gjendjes. Natyrisht, nuk mund t'i thrasim në komitetin për vlerësim dhe koordinim 37 kryetarët komunave, por ata përfaqësohen përmes Ministrisë Administratës Pushtetit Lokale, e cila është përgjegjëse për menaxhimin e komunave, për bashkërendimin e aktiviteteve të cilat kanë bëjnë me zbatimin e ligjit për veçëverisje lokale. Ministria do të bëjë atë që është e mundur, në mënyrë që komunat të mos meten të izoluara dhe në funksion të kësaj është edhe shpallja e gjendjes emergjente të shëndetit publik, e cila i krijon mundësisë Ministrisë Shëndetësisë mundësinë që të jetë një leadership në menaxhimin e situatës e mbi gjitha çka është e rëndësishme dhe çka shkon në funksion të ndihmësisë së komunave që thjeshton shumë procedura administrative veçanërisht sa i përket procedurave të prokurimit. Në këtë kuptim është edhe zhvillimi i procedurave sot që kanë ndodhur dhe janë siguru pajisje shtesë, maska, mbrojtëse, dorza dhe edhe
pajisje tjera cilat do t'i mbrojnë punëtorë shëndetësor me që ata do të ballafaqohen drejt për drejt me raste. Do të ketë në orët pas orës 19 konferencat të tjera për treguar për rastet të tjera? Tash çështja e shifrave nuk do të jetë shumë relevante çdo herë, për shkak se çdo ditë do të ketë qytetarë që do të shkojnë disa me vetë referim që nuk do duhet ndodhte, për të testuar do të ketë të tjerë që kanë indikacione, mirë po Instituti Kombëtar dhe Ministria do të mbajnë qëndrimin që qytetarët të jenë të informuar, sepse gjithmonë kemi pasi problem idenë e dikujt që po fshihet diçka. Nuk kemi asnjë interes që të manipulojmë me shifra, por kemi interes që secilin rast që është pozitiv ta zbulojmë me kohë dhe t'i shohim kontaktet e tyre në mënyrë që ta parandalojmë shtrirjen e mëtejme të virusit. Zotri Oti, unë dua t'ju liroj sepse e di që keni nisur punën herët, është ora 18, do të marr linje tjera telefonike të drejtë për drejta nga komunat të tjera. Të falenderoj shumë, të uroj shëndet dhe shpresoj shumë që ta kalojmë bashkë. Faleminderit edhe juve, edhe njerë një porosi për qytetarët, zbatoni vendimet e qeverisë, lani duart shpesh mirë, me ujë të rrjedhshëm, me sapun, me dezinfektues ka 20-30 sekunda, edhe në këtë situatë e cila natyrisht është e vështirë, por do të rikalohet, të mos krijohet panik dhe të mendojmë gjithmonë për njëri tjetrin. Për njëri tjetrin. Faleminderit zotri Oti. Faleminderit. Po e lidh tani drejt për drejt Zenun Elezaj, kryetari i Klinës, kemi një linjë telefonike. Po dëgjohemi zotri Elezaj? Po, përshëndetje. Përshëndetje, ju përshëndesim nga studio e emisionit Imazh. Cila është gjendja në Klinë, zotri Elezaj? Po, gjendja në Klinë është e qetë dhe ne po mundohemi që ta respektojmë edhe vendimin e qeverisë, i cili vendim i shkon në funksion të zvoglimit të rasteve të reja të paraqitjes me koronavirus, pra të zvoglojmë lëvizjet tona në minimum që mos të kemi lëvizje të panevojshme dhe të shërbejmë situatës e krijuar me rastin e konfirmimit të një pacienti me koronavirus nga komuna Klinës. Dhe qytetarët e Klinës po janë bashkëpunues me qeverinë, me komunën që t'i zbatojnë në përpikëri ato që janë dhënë, ato masa, për të qenë në shtëpi dhe për dalur vetëm në rastet kur ka nevojë. Po, besoj që ka dalje, por ka dalje kuptohet duke i respektuar rregullat dhe procedurat e cilat janë ato që i ndihmojnë qytetarët mos me ardhur te kontakti, do në distancat, por qytetarët kanë nevojë për furnizime sepse po pikrisht e furnizimet, zotri Elezaj, më vjen keq që të pengoj, pikrisht e furnizimet nëpër supermarkete, po shihet që nuk po mbahet distanca. E keni menduar ju si komunë, ndoshta më e rrezikuar në kuptimin që keni rastet e para që të paktën të ndikoni në këtë, në rastet kur qytetari nuk e mban distancën, të ketë njerëz ndoshta në teren që mos të lëjnë grumbull të njerëzve afër njëri tjetrit për ta shpërndarë virusin? Kjo është obligative që të respektohet. Realisht inspektorët janë në teren, mirë po besoj që qytetarët janë ata të cilët kanë nevojë më të madhe me mbajtë distancën. Edhe ne, po Klina realisht është një qytet i cili po ballafaqohet edhe me ujin e pijes, mirë po tani në këtë moment kemi bërë një zgjidhje direkt në fabrikën për furnizimin me ujë të pijes, sepse qytetarët e Klinës shpesh gravitojnë komunat për rreth Istogun dhe Pejen që marrin ujë të pijes, por edhe pse me kapacitetet vogla, kemi bërë një zgjidhje, kemi vendosur në hyrje të fabrikës 2 qeshma me të cilat qytetarët mund të shkojnë dhe të furnizohen me ujë të pijes, dhe tani po bëjmë njoftimin për qytetarë, sepse kjo është sfida tjetër përveç furnizimit me gjërat me artikuj ushqimor, të cilat besoj që janë duke u respektuar distancën, sepse është në interes të qytetarëve, dhe tani me kur e ke një të diagnostifikuar me koronavirus, ndryshe përjeton. Besoj që kjo ta bëjmë edhe njerë informatën, ta japim edhe njerë informatën, zotri Elezaj, pra keni vënë në dispozicion, keni bashkëpunuar me fabrikën për të vënë ujin në dispozicion të qytetarëve. Aty besoj do të ketë radhë, por ata duhet mbajnë distancën dhe të furnizohen me ujë. Po, gjithsesi. Duhet të furnizohen me ujë. Në anën tjetër, sa i përket aspektit të qendrës kryesore të mjekësisë familjare, ka shumë kërkesa të qytetarëve, ka ankesa
lidhur me simptomat ndoshta që dyshojnë për COVID-19? Realisht, qendra QKMF-a po funksionon dhe menaxhmenti ka bërë një orar të tillë që stafi shëndetësor është në gatishmëri, po FSK-ja na ka sjell një tendë e cila po përdoret për triazhim, respektivisht për seleksionim të paraqiturve në QKMF që paraprakisht ju merret anamneza dhe ata qytetarë të cilët kanë simptomat e koronavirusit mos të lejohen fare të futen në QKMF. Pra, të gjitha paramasat janë duke u marrë që edhe në QKMF ka shërbim të mjaftueshëm dhe qytetarët me shqetësimet e tyre mund të lirisht i drejtohen QKMF-s të marrin shërbimet natyra tjera, por kur ka simptomat e koronavirusit, ata orientohen direkt tek klinikat infektive në Prishtinë. Zotri Elezaj, faleminderit për këtë lidhje të Kemi edhe drejtë një për drejtë. problem, duhet ta ndaj me dëgjuesit që në këto momente spitali rajonal që është Peja ka pas momente kur nuk na i ka pranuar uzimet e QKMF-s në klinikë, kështu që ne reagojmë fuqishëm dhe kërkojmë nga përgjegjësit e spitalit rajonal në Pejë që të jenë të përgjegjshëm, përndryshe ne do të ndjekim edhe rrugë ligjore me këtë rast, por unë du të ndaj shqetësimin sepse 2-3 raste që kanë dërgu, orientu Çfarë raste ato? Mjekët në Pejë. Ka pas një rast me sfundje të zemrës dhe atje nuk jem pranu sepse zona jonë është zonë e shpallur nga qeveria si zonë e izoluar. Dhe nuk është pranuar rasti në spitalin rajonal ne të kemi Pejës? reagu, por do të bëjmë edhe reagimet e nevojshme ligjore. E din këtë Ministria e Shëndetësisë, zotri Elezaj? Po, kemi dërgu njoftimin. Kemi dërgu edhe njoftimet në linjen zyrtare. Zotri Elezaj, faleminderit për këto informata. Faleminderit për juve. Faleminderit shumë. Ndërsa me njerë pas kryetarit të komunës Klinës e kemi në lidhje të drejt për drejt me Skype, besoj kryetarin e komunës Prishtinës, zotri Shpend Ahmeti. Besoj është në linjë tani. Zotri Ahmeti, përshëndetje. Besoj për pak sekonda do ta kemi, me sa pash, derisa ne po bisedonim, ka pasur disa deklarata të krerëve institucional, është presidenti Hashim Thaçi, i cili ju thot që qytetarëve të jeni të sigurt se jemi gashtur të ju ndihmojmë në çfarëdo rrethane, po ashtu kryeministri i Kosovës zotri Kurti ju ka drejtuar qytetarëve me një video, ju ka thënë që kjo është një gjendje e përkohshme, por vendi më i sigurt është shtëpia. Realisht ky është një nga deklaratat të cilën po e bëjnë të gjithë për qytetarët e këtij vendi dhe besoj që do të jemi bashkëpunues si qytetarë në radhë parë për të ruajtur vetën, por edhe anëtarë tjerë të familjes për qëndruar sa më shumë në shtëpi. Ajo që vjen si informat e fundit është nga nesër marketet të shkurtojnë orarin e punës, kërkojnë që të furnizoni me kohë, nis orari punës prej orës 8 në mëngjes dhe mbyllet në ora 8:20 në mbrëmje, pra nga nesër do të jetë ky orari punës i gjithë supermarketeve në Kosovë. Po ashtu është një lajm i mirë, Banka Qendrore e Kosovës i ka marrë masat e nevojshme, u mundësot bizneset dhe individëve pezullimin e pagesave të kësteve të kredis nga 16 marsi deri me 30 prill 2020. Pezullimet e pagesave të këstes kredis do shqyrtohen për të gjitha rastet veç e veç me qëllim që sektori bankar t'ju ndihmoj klientëve të tyre në tejkalimin e situatës krijuar. Të shohim tash se a do ta kemi në lidhje të drejtë për drejtë Shpend Ahmeti, regjia ma bën me dije. E kemi? Apo nuk është ende? Në informatat e fundit po ashtu flitet që qytetarë të vendit ka pasur shumë sot në gërmi, ka qenë një deklarat e zotrinase Ramadanit, që njerëzit të dalë natyrë, po si duket
kjo ka rritur ndoshta dhe numrin e qytetarëve të cilët kanë qenë në gërmi, mirë po zotri Ramadani si ekspert i fushës ka thënë që ju të mani distancë dhe kjo nuk do të thotë që ju të shkoni në numër të madh me grup dhe me familjar dhe të bëni rrezik ndoshta për qytetarët e këtij vendi. Sa më shumë në shtëpi, të dilni vetëm në rastet emergjente, në rastet e nevojshme, por të mundohemi që secili të kontribuojmë, ndoshta të ndihmojmë edhe punëtorët shëndetësor që numri i rasteve të jetë sa më i vogël dhe të menaxhohet më lehtë. Besoj regjia do ta ketë kryetarin e komunës, nëse jo do të vazhdojmë me pjesën e dytë të emisionit Imazh, po e kemi e shoh në ekran zotri Shpend Ahmeti, përshëndetje, po dëgjohemi besoj. Përshëndetje, po shpresoj që po më dëgjoni edhe ju mua. Po, deri më tani, zotri Ahmeti, në Prishtinë nuk kemi asnjë rast të konfirmuar dhe ky është një lajm i mirë për kryeqytetin e Kosovës. Në anën tjetër, ka raste, rritjet numrit rasteve në Kosovë, në komuna të tjera, por si mendoni, Prishtina është duke i aplikuar masat e ndëmarra nga qeveria, sapo patëm një informatë që ka pasur një fluks të njerëzve në gërmi, ka pasur ndoshta edhe në sheshin e Prishtinës, si po e shihni këtë bashkëpunimin qytetar? Po besoj që është në masën më shumë se që kemi pritur ne, pra disiplina e qytetarëve, sepse ne kemi pritur edhe më shumë njerëzit të dalin, por shumica e njerëzve ju kanë, me thënë kështu, i kanë dëgju kërkesat dhe apelin që i kemi bërë që t'i reduktojnë kontaktet sociale. Natyrisht edhe ne kemi thënë që jeta nuk mund të ndërprehet në total, por që duhet t'i reduktojmë kontaktet sociale, ato të cilat i kemi të panevojshme, pra nëse nuk keni nevojë mos të dilni nga shtëpia, dhe ka qenë sot një konfuzion rreth deklaratës Naser Ramadanit, udhëheqësit të Institutit Kombëtar për Shëndetin Publik, i cili në portale është përcjell se ka thënë se duhet të dilin në natyrë apo mund të dilin në natyrë. Dhe unë mendoj që kjo ka qenë një për arsyeve pse njerëzit ja kanë mësuar gërmis, më e thënë kështu. Dhe tash ne sot i kemi diskutuar edhe me shtabin, shohim ditën vijim në koordinim me qeverinë se a duhet të ndërprejmë, domethënë edhe këto lëvizjet kështu të mëdha në gërmi. Përderisa mbrëmje kemi pasur një qartësim rreth kafeterive që këto dyqane të cilat kanë veprimtari të dyfisht, janë edhe pikë shitje edhe si shërbyse mund të shërbejnë, mund të shesin, por jo të shërbejnë, pra furat që kanë kafe mund të shesin buke gjana të tilla, por nuk mund të shërbejnë në tavolina, dhe edhe kjo ka kriju pak konfuzion, por unë mendoj se në përgjithësi sot kemi një qarkullim minimal të njerëzve në qytet, të gjitha ata që kanë dalë, posaçërisht ne që kemi pasi detyrë të jemi në qytet, e kemi vrejtë që ka një numër më të vogël, jashtëzakonisht më të vogël të njerëzve që dalin, edhe një herë ju bëjmë apel qytetarëve të cilët nuk kanë nevojë të dalin, të cilët nuk janë të punu, që mos të dalin pa nevojë dhe e kemi bërë atë hashtagun atë rinë shtëpi, sipas mundësive, pra që të qëndrohet në shtëpi sa më shumë. Kretë ideja që ne nuk mund ta ndalim, domethënë për hapjen e virusit, por mund ta ngadalsojmë dhe mund ta bëjmë në numër shumë të vogël. Pra pritet që tash në 2 javët e ardhshme të kemi numra ndoshta disa ditë pak më shumë, disa ditë pak më pak, por kur e arrim atë kulminacionin e virusit të kemi një përqindje të ulët të qytetarëve të cilët e kanë, vdekshmëria ashtu kështu është e ulët, pra që t'i ruajmë grupet më të rrezikuara, që t'i ruajmë të moshuarit, që t'i ruajmë njerëzit me sëmundje kronike, me sëmundje respiratore, atëherë edhe ne të tjerët kemi nevojë që mos të zhvillojmë më shumë kontakte sociale në mënyrë që mos t'i rrezikojmë. Zotri Ahmeti, keni bërë edhe një deklaratë për delivery në Shqip, këto ushqimet me të cilat mund të dërgohen deri tek dera e shtëpisë. Si e keni menduar këtë? Jo, kjo ka qenë, do me thonë, kur ka dalë vendimi i qeverisë, nuk ka qenë e qartë, sepse ato kanë specifiku pra restoranet, pubet dhe klubet mbyllën, si dhe qendra tregtare, mirë po furnizimi mbetet. Mbrëmje është dërguar udhëzimi shtesë, i cili ka diku një 10 paragraf se si duhet të zbatohet ky vendim i qeverisë. Pra unë veç kam transmetuar ato që kemi pas në udhëzuesin që na është dërguar mbrëmje. Natyrisht kjo nuk është një situatë që kemi pas më herët, kështu që kemi mirë kuptim edhe për qeverinë dhe po ashtu besoj që do të qartësohet dita ditës edhe më shumë, varësisht nga ajo se çka rekomandon instituti dhe çka thot
ky komiteti ndërministror për veprimtari të tilla. Pra, ne nuk reagojmë dhe nuk marrim vendime si komunë kryen veti për gjëra të tilla, i presim rekomandimet, do të qartësojmë dhe do të komunikojmë sa herë që të na vinë ato. Për shembull, sot për shkak të gjendjes emergjente kemi marrë një letër, një qarkore nga Ministria e Shëndetësisë, cila gjitha institucionet private dhe publike në Republikën e Kosovës ju uzon që mos marrin pacientë elektiv, pra të gjitha institucionet janë në shërbim të luftës kundër pandemisë koronavirus apo COVID-19. Qendrat e mjekësisë familjare, zotri Ahmeti, janë gatshëm, kanë pajisjet e nevojshme për të pritur qytetarët e këtij vendi. Duhet të thënë që ne jemi duke kaluar edhe një grip sezonal dhe kjo puna e virusit ka bërë që njerëzit të jenë pak më të shqetësuar për shëndetin e tyre. Gjithsesi, ka shumë që i drejtohen qendrave të mjekësisë familjare. Si janë punojësit shëndetësor aty, a rrezikohen prej ndoshta që në dyert e tyre të jetë një infektuar me virus? I kemi marrë të gjitha masat, pra deri më sot kemi funksionuar që ne jemi ballafaquar me këtë problemin e gripit sezonal. Tashmë para disa ditëve, kur edhe kemi kërkuar nga qeveria që t'i merr masat, fillimisht ne si komunë kemi kërkuar që njerëzit të konsultohen me telefon sa më shumë në lidhje me simptomet e tyre. Dhe tashmë ekzistojnë edhe numrat e qeverisë, është edhe numri i komunës 194, është edhe që qeveria e ka thënë që është në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, ku qytetarët mund të thrasin e të konsultohen para se me ardhë në mënyrë që të mos ekspozohen, sepse në institucione shëndetësore mundet me pas njerëz që kanë lëviz me sëmundje apo me virus. Në çdo qendër të mjekësisë familjare kanë qenë të ndara dhe tash prej nesër kemi vendosur tendën para qendrës kryesore të mjekësisë familjare, tenda e cila shërben vetëm për kontrollimin e pacientëve të cilët i kanë simptomet e COVID-19. Pra, kur shkojnë në qendra tjera të mjekësisë familjare, para se me mri në kontakt me mjekun dhe punëtorin shëndetësor, udhëzohen që të shkojnë në QKMF në tendën që është aty, në mënyrë që nëse vërtetohet se janë me të vërtetë simptome të dërgohet në nivelin e tretë apo në qendrën klinike universitare ku mund të bëhet testimi i COVID-19. Ne momentalisht nuk kemi mënyrë se si ta testojmë, pra gjithë testimi bëhet në mënyrë të centralizuar, nuk e di si do shkojnë në të ardhmen kjo, por deri më tani i kemi bërë këto përgatitje, kemi edhe një dhomë në Mshirë në Kalabri në qendrën e mjekësisë familjare, që është dhomë e izoluar nga. Kemi pak probleme si duket me linjen, gjithsesi e falenderoj shumë zotrin Ahmeti për këtë. Po e kemi prap regjia, sepse po e shoh në ekran, po zotri Ahmeti mund të vazhdosh. Më tha që keni një dhomë. Edhe pra në Kalabri kemi vendosur, kemi mundësi edhe në një qendër tjetër të mjekësisë familjare që të kemi dhomë të izoluar. Në qoftë se konfirmohen ndonjë rast punëtori shëndetësor që ka pas punë dërgohet në shtëpi. Zakonisht i kemi ekipet mjekësore të dara në mënyrë që të funksionojmë në mënyrë racionale, pra në qoftë se kemi pas kontakt me një pacient, ai ekip që është një mjek, një infermier të largohet dhe dërgohet në vezë izolim në shtëpi. Dhe a kemi punëtor të bollshëm shëndetësor, zotri Ahmeti? Po, një herë për një herë po. Dhe këtë thirrje kisha bërë dhe qendrës klinike universitare që mos t'i qet krejt mjekët që i ka specialistë të një fushë në të njëjtën kohë në punë, sepse në rast të ndonjë infeksioni, të ndonjë reporti, mund të na ndodhë që të mbesim pa specialistë të caktuar. Pra, deri më tani është mirë, po e menaxhojmë këtë situatë, numri është jashtëzakonisht i vogël dhe edhe një herë nuk është puna që po bëjmë ftesë që mos ketë panik, por ne kemi tani dy ekstreme në shoqërinë tonë, disa që thonë mos u mërzitni fare dhe disa tjerë që thonë kjo është mos gaboni as me formën e ikon mos me prek, pra të dyja janë ekstreme, njëna e pasbatueshme, tjetra e pashëndetshme. Krejt çka po kërkohet është që ta ngadalsojmë hovin e virusit, që mos ta ketë një përqindje e madhe, dhe thash edhe më herët vdekshmëria është shumë e ulët, por do t'i mbronim qoftë edhe një jetë nëse mund ta shpëtojmë, atëherë është mirë të mendojmë të reduktojmë kontaktet. Është shumë e rëndësishme dhe kur e dim zotri Ahmeti që këtë jetë mund ta shpëtojmë vetëm duke mos dalur për arsye jo
ndoshta vetëm për qef. Besoj që do ta keni parasysh të punën e gërmisë, sepse më erdhen disa fotografi, besoj i keni parë edhe ju, me një kolon të veturave për të shkuar në gërmi, kjo për shkak të karantinës se njerëzit janë në përbanesa dhe duan ajrin e pasur, gjithsesi se ajri i pasur bën mirë, po ndoshta në këto momente do duhet që të ishim më të kujdesshëm. Unë kam dalë edhe vetë në gërmi e pash një numër të madh qytetarëve me fëmijë. Edhe një herë kisha bo apel të Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, edhe të doktor Naser Ramadan, nëse me të vërtet ka deklaruar ashtu, të gjithë syt i kanë të kthyer nga ekspertët e shëndetësisë. Unë jam vetë se një politikan, pra qytetarët i dëgjojnë ekspertët, posaçërisht ata të cilët janë me poste dhe pozita. Duhet të ketë qartësi në komunikim, ka shumë paqartësi tek njerëz, ka shumë frikë pa nevojë, por ka nganjëherë edhe kisha me thonë çlirim apo lehtësim pa nevojë. Pra, nuk kemi nevojë as me bo panik, po nuk kemi nevojë as mu lehtësu qytetarët që me thonë po dal në gërmi sepse kam dëgjuar që po bëj ka me dal në publik. Ta kuptojnë qytetarët që grupet e mëdha, ky është problemi, që se janë grupet mëdha të njerëzve që flasin me një tjetrin, shtrëngojnë duart, atëherë mund të ndodhë, do me thonë, një shpërndarje më e shpejtë. Që se janë grupet vogla dhe nuk janë të prekur nga virusi asnjëherë, atëherë mund ta kontrollojmë shumë ma lehtë për hapjen e këtij virusi, e unë jam i sigurt, edhe qytetarët duhet ta dinë që edhe këtë betejë do t'ja dalim, nuk është betejë që do të zgjatë me vite, është betejë që zgjatë, po e them, ditë apo javë, të cilën duhet ta ndalim në mënyrë që kur filloj të zvoglohet përqindja e sëmundjes, atëherë po e them të kemi numër të vogël pacientëve të prekur. Zotri Ahmeti, faleminderit shumë për këtë linjë të drejtë për drejtë. Faleminderit dhe juve. Kam një informat nga KPM-ja, i fton media të raportojnë me profesionalizëm për koronavirusin. Komisioni pavarur i mediave fton gjitha media që të vazhdojnë të kontribuojnë me profesionalizëm në mbulimin e zhvillimin rreth kësaj gjendje. Po e lexoj këtë informat nga KPM-ja, derisa regjia të bëhet gati që të lidhim edhe kryetarin e komunës Malishevës, i fundit për këto lidhje të drejtë për drejta, zoti Ragip Begaj, të flasim edhe për komunën e Malishevës dhe menjëherë pas saj do të na lidhet tema me këtë që ka bërë KPM-ja. Do të flasim për panikën, për atë që ndoshta po e përjetojnë qytetarët e këtij vendit, si ka ndikuar, si do të ndikojnë në përditshmërinë e tyre në izolimin që do ta kenë në shtëpi këto ditë. Do të flasim me profesionistë të fushës, kemi thirrur psikolog dhe sociolog të cilët do të na ndihmojnë për ta kuptuar më mirë këtë gjendje. Po e shoh në linjë të drejtë për drejtë kryetarin e komunës Malishevës, zotri Ragip Begaj. Përshëndetje zotri Begaj. Po dëgjohemi, besoj? Përshëndetje edhe për ju. Po e shoh që i keni marrë masat si kryetari i komunës, masat mbrojtëse me dorza dhe besoj që kështu janë... Ta bëjmë një përmirësim, nuk jam kryetari i komunës, jam nën kryetari i komunës Malishevës. Nën kryetari i komunës. Kryetari para pak minutash e liruam pak me shku në shtëpi sepse ka 24 orë që jemi në ambientet e punës. Edhe tani kur po flas para jush për mediumin tuaj, jemi në ambientet e punës së bashku me një pjesë të stafit të komunës, qeverisë lokale, po punojmë, po angazhohemi maksimalisht që pasojat nga virusi që tashmë është evidentuar dhe është pozitiv 4 persona në komunën e Malishevës, ta kalojmë sa më lehtë në bashkëpunim korrekt edhe të dinjitetshëm me qytetarët e komunës Malishevës. Që ta përmisoj, jeni zotri Hajdim Berisha, nën kryetari i komunës Malishevës, të kërkoj falje sepse derisa e pash fotografinë. Zotri Berisha, dua t'ju pyes si jeni në aspektin e furnizimit shëndetësor. Ajo na intereson më së shumti në aspektin e punëtorëve shëndetësor në qendrën kryesore të mjekësisë familjare. Dhe a ka numër të njerëzve, të qytetarëve të këtij vendi të cilët po jam mësyen qendrave të mjekësisë familjare? Çështja e furnizimit me pajisje medicinale do të thosha që është nevojë që të shtohet përmirësimi, furnizimi, gjithsesi ne me kohë me njëherë kemi nisur kërkesat zyrtare qendrës operative emergjente në Ministrinë e Shëndetësisë në Prishtinë. Vetëm mbram në orët e vona të mbramjes i kemi marrë një furnizim që nuk është i mjaftueshëm, realisht nuk është i mjaftueshëm, për disa ditë ndoshta mund ta kapërcejmë këtë gjendje, por që kemi nevojë të bëjmë furnizime të tjera,
me kohë të gjitha shqetësimet edhe kërkesat edhe nevojat e qendrës kryesore të mjekësisë familjare janë adresu në qendrën emergjente, qendrën operative në kuadër të Ministrisë së Shëndetësisë. Sa i përket stafit të profesionistëve shëndetësor, tashmë është e ditur që 3 profesionistë shëndetësor janë të izoluar për faktin që kanë pasur kontakte direkte me pacientët që tashmë kanë rezultuar pozitiv. Është mungesë e madhe, sepse nuk është pak që të largohen nga puna e rregullt, nga procesi i punës e rregullt 3 profesionistë shëndetësor, mirë po bëjmë përpjekje duke i përgëzu komplet profesionistët shëndetësor për punën, për angazhimin që janë duke e bërë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare dhe në qendra tjera të mjekësisë familjare. Kemi nevojë prej gjërave më elementare, sepse duhet të sigurojmë ata që janë duke punuar në vijën e parë të frontit, profesionistët shëndetësor, duhet t'i mbrojmë me pajisje, me dorza, me maska, me veshje të tjera, sepse ata janë siguria jonë, ata janë në vijën e parë të frontit dhe duhet të ndalet aty puna dhe siguria atyre duhet jetë nivelin maksimal. Tani për tani shqetësimet tona janë drejtuar edhe apel institucioneve qendrore që sa më shumë të furnizojnë në bazë nevojave, jo duke ju mohuar komunave tjera në asnjë mënyrë, por që është e nevojshme që edhe komuna Malishevës në kontinuitet të furnizohet me pajisje medicinale. Dhe si është bashkëpunimi qytetar, zotëri Berisha? I shkëlqyeshëm. Do thosha është inkurajues se si qytetarët e komunës së Malishevës me kohë janë duke i ndëgjuar të gjitha rekomandimet, të gjitha këshillat të cilat i japim, janë duke respektuar të gjitha objektivat të cilat janë që sa më pak pasojat nga koronavirusi të jenë të evidente në komunën e Malishevës. Me kohë para 3 ditësh, kur është marrë vendimi i qeverisë përmes inspektoratit komunal, kemi filluar që të bëjmë mbylljen e lokaleve, ashtu siç është paraparë me përjashtim të marketeve që shesin gjana ushqimore edhe farmacive. Lokale tjera nuk kanë punuar, qytetarët janë duke e kufizuar maksimalisht daljen e tyre të panevojshme, me qenë se Malisheva ka një traditë, do thosha, jo shumë të lumtur, për ka përvojat në smundjet epidemiologjike, megjithatë qytetarët janë duke ju përmbajtur rekomandimeve, nuk ka ndonjë vend për shqetësim, megjithëse nata e mbrëmshme ishte bukur e rëndë, bukur e vështirë me u përjetu, sepse menjëherë 3 të tjerë rezultuan që janë pozitiv, po megjithatë qetësia po ruhet maksimalisht dhe ne si institucione po bëjmë përpjekje që në kontakt të vazhdueshëm me qytetarët e komunës së Malishevës, me kryetarët të fshatrave dhe institucione tjera, jemi afër tyre të shërbejmë për aq sa mundemi, sepse kjo është obligimi joni që punojmë, bëjmë pamundurën në shërbim të qytetarëve të komunës së Malishevës. Faleminderit zotëri Berisha, ju uroj suksese dhe shëndet gjithë komunës Malishevës. Faleminderit, përshëndetje dhe kaloni mirë. Shumë faleminderit. Të nderuar shikues, do të vazhdojmë pak me marketing, do të rikthehemi të flasim për panikën si temë me një psikolog dhe sociolog në studion e emisionit Imazh. Shëndroni ende me ne.